Prej më se një jave është miratuar në mbledhjen e fundit të qeverisë, paketa e re e solidaritetit. Kjo paket përfshin një sër kategorish, si pensionistët dhe shtresat në nevojë. Dikma përkatëse që përfshin kategoritë si familjet me ndihmë ekonomike, personat me aftësi të kufizuar, si dhe përfituesit e fondit 6%, është 3.000 lekë të reja, të cilën do ta marrin bashkangjitur me pagesën përkatëse mujore. Kreu i drejtorisë rajonale të shërbimit social Gjirokastër, Magdalena Margariti, gjatë prononcimit të dhënë për televizionin ton, ka pohuar se në rang qarku janë 1040 familje përfituese të kësaj ndihme. Paketa e fundit e solidaritetit e miratuar në mbledhjen e fundit qeverisë është një paket e gjerë, përfshin disa kategori si pensionistët, invalidët e punës, disa gra kryefamiliare me shumë fëmijë, familje të dëmtuara nga tërmetja apo nga përmbytjet e ndryshme, por do t'i referojmë kategorive që mbulojmë ne si drejtori rajonale. Atëherë, nga paketa e solidaritetit, do të përfitojnë familje në ndihmë ekonomike dhe personat e paaft, personat me verbëri dhe para tetraplegji. Konkretisht në qarkun e Gjirokastrës do të kemi 932 familje me ndihmë ekonomike dhe 107 familje të tjera nga fondi 6%, do të kemi 1553 persona që trajtohen me paaftësi të ndryshme, do të kemi 449 persona të kategorisë së verbërisë dhe 153 persona me paraplegji të cilët do të përfitojnë fondin 3.000 lekë të reja. Ne si drejtori rajonale natyrisht do të kujdesemi dhe do të asistojmë të gjitha njësitë vendore deri në shpërndarjen deri te personi i fundit përfitues nga kategoritë tona.